Funksionar të lartë të vë vëmëro do pëmënes dhe i shantar të kësaj partije, kërkojnë logari nga kryu partija Kristian Mitzkoski pas humbjes në zjedit e 15 korikut. Ata kërkojnë që Mickoski të dorëhiqet pasi nuk arriti të formojë qeverinë dhe të thirret kongresi është zakonshëm ku do të zgjidhej kryetari dhe e partijake. Kryetari i VMRO-s Christian Mickoski ta dëgjoi apelin e antarësis dhe të caktoj kongresi është zakonshëm për zgjidhur kreun partijak. Nëse i këtë nuk e bën në si këshill iniciativ, do të marrë masa për të caktuar kongresin i është zakonshëm. Ta Iljevska. Nga vëmëro dhe, dhe pëmëneja këti inisiative kanë quajtur në shërbim të zaevi duke shtuar se përfejtësusit e iniciativës ishin thirur në takim e kryetarin Miskoski, por si shton nuk ishin të gachën për takim konstruktiv. E kemi bërë publike që ndrimin ton, nuk kemi të shfarë të shtojnë. Prioriteti ju në shlufta kunder sundimit katastrofik të zaevi që grabit popullin dhe vendin. Gjithka tjetër është ndim për zoran zaev, thasta men Në nga vëmëro dhe pëmëneja kanë vazhduar të adresojnë akuzën dhe i ministra vitërinje që i ka propozuar lësë dhe mëja. Në kjo parti thonë se arritura e vetme në karierën e derita nishme të jagoda Shapaskës, që është e propozuar si ministre punës dhe politikës sociale, është ajo se si ka arritur të apunsoj gjithë familje në administratën shtetërore. Nërkohë socialdemokratët vazhdojnë të drejtojnë akuzan dhe i kreju të vëmëro dhe pëmënes Christian Mitzkoski, duke thënë se bëhet fjalë për një politikan të pa pjekur dhe të pa përgjithë i cili si shtuet në komunikatën e lsdm dëmës, vazhdojnë të ambaj vëmëro dhe pëmëne në të kaluarë në një matricë destruktive.